Përmbytjet e ditëve të fundit në qarkun e Lezhës kanë shkaktuar dëme të konsiderueshme kryesisht në sektorin e bujqësisë, ku kulturat me të prekura rezultojnë një onë gjatë dhe gruri, ndërsa dëmet të kufizuar evidentuar edhe në blegtori dhe banesa. Grupet e vlerësimit të ngritur nga Bashkia e Lezhës kanë kryer verifikimin në terren duke evidentuar dhe dokumentuar dëmet e shkaktuara. Sipas drejtorit të bujqësisë në Bashkinë e Lezhës, Paulin Gjergji, procesi i vlerësimit është drejt përfundimit. Ai bën ditur se krahas depozitimet e dokumentacionit nga palët dëmtuara janë zhvilluar dhe verifikimet detajuara në terren nga dy grupe pune me qëllim krijimin e një pasqyrë sa më të plotë situatës dhe nivelit të dëmeve. Me ndalimin e rreshtive kemi filluar verifikimin dhe kontaktet me gjithë fermerët e zonës të Bashkisë së Lezhës. Ne aktualisht po operojmë me dy grupe. Njëri është në zonën e Balldrainit dhe të Zadrimës dhe një grup tjetër është në njësinë administrative Zejmen dhe Shenkoll. Aktualisht ne jemi në fshatin Spitën, njësi administrative Zejmen, ku janë verifikuar rreth 120 hektar tokë të përmbytur. Dhe përveç tokës së përmbytur, ne po verifikojmë në njëjtën kohë edhe orendit në shtëpia nëse ka probleme, në pemtari dhe në blegtori dhe në ushqim për blegtorin. Në total, Bashkia e Lezhë ka rreth 1700 hektar tokë të përmbytur. Dhe verifikimi i tyre pritet që të mbyllet sot mbas dite. Pra, domethënë është një regjistrim dhe një verifikim për në çdo lloj aspektit, në çdo lloj problemi që ka pasur. Pas përfundimit të procesit të vlerësimit, dokumentacioni të përcjellet institucionin përkatëse për hapat e mëtejshëm të kompensimit.